Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Naim Murselit organizoi vrasjen e gruas së tij dhe dyshohet se pagoi 30.000 euro dikë për ta vrarë. Pak para ngjarjes së rënd, Naim Murselit ftoi që të darkonin bashkë me dy fëmijët në një restorant në Gračanicë. Por se çfarë do të ndodhte më pas vetëm ai e dinte. Kur çifti ka mbërritur në një zonë të fshehtë në fshatin Sinidoll të Prishtinës, plava ka qelluar me një plumb në qafë lëvidonën, duke shkaktuar vdekjen fatale. Pak ditë pasi u zbulua autori i vrasjes ka folur për herë të parë babai i Naimit, duke thënë fjalë mjaft të ndjera. Nëse e dija që e kishte bërë djali im, ai nuk do të ishte sot gjallë, deklaroi babai i Naimit. Më tej në gjendje mjaft të prekur ai deklaroi që nuk e kishte menduar kurrë që Naimi do e kryente këtë gjë. Ai shton që Liridonën e ka dashur si fëmijën e vet dhe me familjen e Liridonës kanë mbi 50 vjet që njihen. Ai deklaroi se çdo gjë ja beson drejtësisë dhe se është në krah të familjes së Liridonës.